Një delegacion nga Universiteti Ndërkombëtar Ballkanik në Shkupme në krye rektorin e këtij universiteti, profesor doktor Ismail Koxha Josufoglu, kanë qëndruar për vizitë në muftininë e Gostivarit. Ata u pritën nga muftiu Shakir Fetahu dhe stafi operativ i muftinisë së Gostivarit. Bashkëbiseduesit kanë folur për tema të ndryshme, me theks të veçantë për lidhjet shkencore që duhen të zhvillohen mes dy institucioneve fetare dhe shkencore. Me këtë rast muftiu Fetahu ka njoftuar mysafirët me funksionimin e bashkisë fetare islame muftinisë së Gostivarit. Aktivitetet fetare që organizon muftinia dhe ngjashëm, duke shtuar mëtej se kjo vizit ka nderuar jo vetëm muftinin, por edhe gjithë muslimanët e kësajane. Muftiu Fetahu tha se kjo vizit është frizuar edhe për këmbim i desh dhe profesionalizmit të kuadrove të reja në mes dy institucioneve. Ne sot patëm derin që në mesin ton, në teritorin ton të muftinisë së bashkisë fetare islame të Gostivarit, të kemi në vizit të muftinisë rektorin e Universitetit Internacional Balkan këtu në Maqedoni, rektorin doktor profesor Ismail Koxha Josufoglu. Vizita e rektorit të ndëruar të Universitetit Internacional Balkan për ne paraqet një respekt të veçantë, një vlerë të madhe që në mesin ton të kemi rektorin ton të ndëruar. Vizitën e ti ne e shfrytëzuam që të ndrojmë mendime rreth dijes, arsimit, nivelit të lartë të profesionalizimit të kuadrave të reja, zhvillimin shkencor në trojet e Ballkanit dhe në Maqedoni. Në anën tjetër, rektori i Universitetit Ndërkombëtar Ballkanik në Shkup, profesor doktor Ismail Koxha Josufoglu, tha se Universiteti Ballkanik në Shkup ka për qëllim që të vojë në një vend të gjithë studentët e Ballkanit së bashku dhe me studentët e Turqisë. Qëllimi Universitetit Ballkanik është që nga të gjitha trevat e Ballkanit dhe studentët nga Turqia të sjellim së bashku. Për të gjithë studentët, ligjëratat janë në gjuhën angleze, pra kushtet të mira sjellim për të gjithë dhe shoqërim mes tyre. Kemi një mision për t'i përgatitur maksimalisht të rinj që nesër kur të dalin nga ne, të jenë mjaft të përgatitur për tregun e punës. Universiteti Ballkanik i Shkupit është themeluar që në vitin 2006 në Maqedoni, ndërsa sot ka 6 fakultete dhe disa programe studimore për studimet në ciklin e dytë. I njëjti universitet gjendet edhe në Gostivar. Së shpejti ky universitet do të lëshojë në përdorim kampusin e ri universitar me kapacitet për rreth 6000 studentë.